Ne jemi mledhë sot në një marshim sensibilizus të nxitur nga rastet e fundit bëmu në publike të abuzimeve seksuale në veçantime të miturit dhe me fëmijët. Ne besojmë që këto nuk janë raste as pak sporadike, po janë pjesë e një fenomeni shumë të thellë në shoqërinë shqiptare, për cilën ne duam të themi fjalën tonë. Kjo është një marshim i organizuar kryesisht nga të rinjtë e qytetit Shkodrës, vajza dhe djem, pa dallime gjinore, sepse dhuna seksuale dhe dhuna në përgjithësi nuk një zgjini, po një vetëm të fortë dhe të dopt. Ngrem zërin me qëllim që me i kërku institucioneve ligje më të forta kundër abuzimit seksual në të gjitha format e tij, me kërku gjithashtu institucione të forta që identifikojnë viktimat, sepse rastet e abuzimit që publikohen janë shumë më të vogla se sa ato që ndodhin në realitet, me kërku gjithashtu institucione që i mbrojnë viktimat, që i mbështesin ato, dhe gjithashtu me i kërku institucioneve arsimore që me nërhy përmes kurrikulave shkollore të detyrueshme që me rrit shkallën e edukimit të rinjve dhe adoleshentëve në Shqipëri, me qëllim që me paranalu këto fenomene të cilat nuk zhvillohen vetëm nga pedofilët, po siç kemi parë në rastet e fundit edhe nga adoleshentë të tjerë të cilët përdoren për adhunën seksuale. Menduam që më arsyeshme do ishte që ky marshim të vazhdonte edhe në Shkodër, siç po bëhet në qytete të tjera të Shqipërisë, pse jo edhe në Shkodër, në një vend kulture, sepse djepi i kulturës asnjëherë nuk e pranon dhunën në djepin dhe në gjirin e tij. Ne duam që t'i bëjmë thirrje të gjithëve, që të mos heshtin, të denoncojnë rastet e dhunës në të gjitha format e tyre, qofshin seksuale apo në format e tjera, fizike, psikologjike, emocionale, nga më të ndryshme. Kjo është një nismë për cilën qyteti i Shkodrës kishte nevojë. Është nevojshme që jo vetëm rinia, por të gjithë të aktivizohen dhe dalin të shprehin mendimin e tyre, të shprehin atë çfarë ato mendojnë dhe të shprehin që janë kundër ndaj kauzave të tilla, ndaj problemeve të tilla në cilën ne po bëhemi pjesë dita ditës. Viktima nuk ka faj. Viktima nuk ka faj. Viktima nuk ka faj. Viktima nuk ka faj. Pedofilët në burg, jo në shkollë. Pedofilët në burg, jo në shkollë.